Mos ndërpresim seancën, kemi Grupet e interesit të thirrur në Komisionin e Çështjeve Sociale në seancë dëgjimore, gjatë diskutimit të buxhetit për 2024, ngritë një sër kërkesash për personat në nevoja shëndetësore, ku shqetësimi ishte mungesa e barnave për trajtimin e fëmijëve me fibrozë cistike. Prindi të mund të ketë një kujdestari me pagesë. Gjendemi në vështirësi ekonomike, qoftë për të gjetur medikamente në mënyrë private, por qoftë edhe sepse kemi shumë mungesa në marrëdhënien e punës. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë, Mirela Kacolli, bëri me dije se shqetësimet e ngritura janë në vëmendjen e sistemit shëndetësor. Është një sëmundje e cila është në vëmendjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Lajm pozitiv u dha në komision për çiftet që kanë vështirësi për ngjitjen e një fëmije, ku Rakacolli bëri të ditur që fertilizimi in vitro ka gati infrastrukturën edhe në shtet dhe ka një fond shpenzimet për këtë. Sa i përket ofrimit të parukes edhe të protezës së gjirit falas, e tha që është një mundësi të cilën ne po e shohim dhe që besojmë që do të realizojmë. Ekoja, në të gjitha rastet që dyshohet, bëhet gjithmonë falas me sistem referimi. Për të gjithë gratë dhe vajzat që vuajnë nga kanceri i gjirit, Rakacolli sqaroi se parukat dhe protezat do të ofrohen falas. Fertilizimi in vitro është në shtetë, do me thonë është një gjë tashmë e parashikuar në bugjetin e vitit të kaluar dhe është komplet e realizuar. Kam vënë disa kritere, mendohet që do të jetë ata çiftet që do të përfitojnë, do të jenë fillimisht rreth 100 në vit.